Jemi rikthyer pa humbur kohë, orashtu 13:00, ju jo me disa prej titujve kryesor. Ndjekim së bashku. Me 90 vota pro 4 kundër dhe një abstenim, kuvendi miratoi sot ngritjen e nën komisionit që do të monitorojë këshilli kontrollin e lartë të shtetit. Ai do drejtohet nga Emilia Koliqi, deputete e Partisë Demokratike, ndërsa Edmond Spahu që utoroq nga ky komision, pasi qeveria do që të marrë nën kontroll KLSH-n. Në seancën e sotme plenare u miratuan edhe antarët e rinj nga radhët e avokatëve që do të ulen në KLGJ dhe KLP, po ashtu u miratua dhe zgjatja e afatit komisionit hetimor për sterilizimin dhe check-up. Me 95 vota afati i komisionit shtyhet me 3 muaj, ndërsa deputeti socialist Erjon Braçë votoi kundër. As 50 veta nuk janë të pranishëm në protestën që u mbajt para Bashkisë Tiranës, të thirrur nga PD dhe PL, më të pakët në numër se efektivët e policisë. Edhe këtë herë munguan aktet e dhunës dhe thirrjet u bën për lirimin e Berishës. Tre spanjollë dhe një shqiptare shkojnë në gjyq nga Prokuroria e Tiranës, pasi kjo e fundit faktoi se me biznese në Shqipëri tentuan të pastrojnë paratë fituara me kompani mashtrimi në Spanjë, Itali dhe Zvicër. Kompanitë bija ishin hapur në Tiranë dhe Durrës. Ministria jashtme kroate njoftoi sot Malinezi përmes një note se Zagrebi zyrtar ka shpallur të padëshiruar kreu në parlamentit, zëvendës kryeministrin dhe një deputet. Ata dyshohen se kanë kryer veprime për prishjen e marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë mes dy vendeve. Në një fjalim drejtuar kombit për herë të parë që kur utoroq nga kandidatura, presidenti Joe Biden tha se meritonte të rizgjidhe, por i hapi rrugë zërave të rinj. Demokracia sipas tij është në rrezik dhe atë mund ta shpëtojë Kamala Harris. Berat Gjimshiti mund të largohet nga Atalanta në Serie A dhe ka lidhur kontaktet vazhdueshme mes klubit nga Bergamo dhe ekipit nga Katari Al Rayyan, të cilët dëshirojnë të blejnë mbrojtësin shqiptar të lindur në vitin 1993.